Emrin e kanë Hamdi dhe llogaritën të ndër mjetet më të sofistikuara operacionale toksore ushtarake. Tre prej tyre të martën u ekspozuan para Ministrisë së Forcave të Sigurisë. Ky numër mbetet simbolik pasi që qeveria Kosovës dhe kompania amerikane Armor General bën marrëveshje që FSK të pajiset me 51 automjete tjera të kësaj marke. Shumica prej tyre do të paguhen, por ka edhe tjera si donacion. I pari Washingtonit në Prishtinë thotë se ky është lajm i madh për Kosovën. Kjo kontratë është një shenjë e qartë për botën se Kosova po meton të përcjellë integrimet euroatlantike në mënyrë të vogël e të madhe. Kjo blerje do e forcojë lidhjen mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo do të ndihmojë edhe në përmbushjen e ndërveprimit ushtria amerikane NATO Forcës Sigurisë së Kosovës. Vetë ministri Forcës së Sigurisë Rustem Berisha u shfaq i kënaqur me këto pajisje. Kontribuojnë modernizimin e pajisjeve të Forcës Sigurisë Kosovës, të cilat do të shërbejnë në përmbushjen e misionit të saj. Por ky në fjalimin e tij nuk përmendi se çfarë çmimi do paguajë Kosova për këto mjete ushtarake, e zyra për media MSFK-s nuk pati një përgjigje për këtë kur u pyet nga Klan Kosova. Kjo derisa në faqen zyrtare të Armor General thuhet se një Humvee kushton 220.000 dollar. Për pazarin ushtarak të bërë, Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj dekoroi me medalje të Skënderbeut, njeriu i dytë të kompanisë prodhuese. Ky fundit u shfaq i kënaqur me ujdin. Këtë verë ne do të prodhojmë mbi 300.000 Humvee, që dedikohen për 70 vendet e ndryshme të botës. Me krenari e shoh Kosovën në këtë listë. Humvee është një mjet i fuqishëm, i besueshëm dhe i gjithanshëm. Kurse shefi i qeverisë, poshtë që e quajti në shkrimin e marrëveshjes si ngjarje të madhe për forcën e sigurisë, rikonfirmoi se FSK-ja është gati të bëhet ushtri. Është forca e gjithë që jetojnë në Kosovë, e shumicës shqiptare, e komuniteteve, e serbëve, e turqëve, e romëve, e ashkalive, e gjiptarëve, e bosnjakëve. Ceremonia mbajtur në ministri u përcjell edhe nga krerët më të lartë ushtarak të NATO-s të stacionuar në Kosovë.